Zou i ri dhe erë begatoft i madh i Zot, ka armuj i virtytit, largohu nga veset e këqija, sa ato do të shoqërojnë pastaj gjithë jetën do të shkatrojnë. Lum si ai që u fal Allahut mëndhshëm, lum si ai që agjiroi, lum si ai që dha zekat, lum si ai që shkoi në haxh, lum si ai që respektoi prindrit, lum si ai që ndërtoi një familje shëndosh, lum si ai që edukoi fëmijët, lum si ai që u sol mirë me fëmijën, lum si ai që është i moralshëm, lum si ai që është i drejtë, lum si ai që është humanist, lum si ai që është i mirë, lum si ai që është i virtytë. Mirë për atë që është i keq, mirë për atë që është me vese, mirë për atë që është me shejtanin, mirë për atë që është me errësirën e tij, mirë për atë që mashtron, mirë për atë që intrigon, mirë për atë që bën thashë them, mirë për atë që bën përgojim, mirë për atë që bën shpifje, mirë për atë që largohet nga Allahu, mirë për atë që është rrugën e shtrembur, lum për atë që është rrugën e fuqiplotit, lum për ne që kemi agjëru, lum për atë që adurojnë, lum për atë që vinë xhuma, lum për atë që do falin xhuman, lum për muslimanët dhe muslimanet e drejtë, lum për muslimanët dhe muslimanet e dishëm, lum për atë që janë sinqertë. Allahu madhnushëm, na dhon mirësitë e kësaj bote edhe të mirat e botës tjetër. Amin ya rabbal alamin.